Кюемисиан мунда соухат нга уйругове. Mirëmbrëma për gjithë shikues të televizionit Dukagjini, po takohemi në përmbledhjen e fundit për këtë sezon në QM nuk ka nevojë për prezantim. Sot do të kemi tre rrëfime mjaft interesante, por fillimisht duhet të ndalem tek kryefjala e bashkëpunimit në këtë verë, por jo vetëm në muaj më herët, është uji rrugove dhe korporata rrugove, që se të nga kanë freskuar në këto temperaturat e larta. Për produktet e tyre ju mund të kontaktoni një dhe të shikoni në rrjetet e tyre sociale me uji rrugove ose korporata rrugove. Sot të kemi tre personazhe mjaft interesante me copëza nga jeta e tyre të cilët i kanë zbuluar në këtë studio të emisionit, do të jetë Osman Azemi, Yllka Gashi dhe Diola Dosti. Momente interesante nga rrëfimet që i kanë pasur përgjatë këtij sezoni të katërt, ju ftoj të ndiqni në vije. Sa është e fëtira lështë, Osman, me realizu një serial të në? E. Tune për masave, me këtë kasë që po flasim, Në dojmë e qeni përgjimë për publikot, me konë se cili detaj në galin e vetë, sa e fështirë me bo? Ta shë gjenerata e jonë me gjenerata të reja të Akademisë e Arteve, ta shë dalon shumë, shumë dalon. Për shambull, kërë jëmë konë në Akademinë e Arteve, në klasën e profesorit e Enver Petrovci, nuk ke mujti me shku pa pregatit, së konë marre. Tash, Akademia Arteve, njërën qysh ka ra interesimje, nuk është aja dëshira shumë e madhe, e unë i kuptaj se nështëta rrjetet sociale kanë bot vetën, nuk ka projektet një aftushme, ama një sen që a janë falenderu së stupcave që na jemi kanë gjithë mund, Zëtë e vetës, na i kena siguru vetë bugjetin, falë partnerve, sponsorve. Edhe ajo ma kam su këtë zanat që shë mundësh me qeni producent i sukseshëm. Këmë mundësh mi ja dalë, mi kry pagat, mi kry tatimet, mi kry obligiment nda i ekipës. Edhe kjo më bënë mundi mirë. Është një bugjet që duhet edhe të i duhet tani mandej me analizuat bugjet edhe a kemi mujtë një dalë. Deri ta shë akum dalë, fajnë derit edhe në kështu edhe bashkëpunëtorve që i kam partnert e marketingot, edhe është mirë me prodhu, nuk është mirë munalë. Qështë ja ki dalë realirë se nuk është që leqë menoj me partë mi borrogat, me ngojme të partnet e sponsora, jetën ku me qenë edhe kogja kreativ për pjesën e përmbajtjes produktet, serialin këtë rast. Kejtë mund është mi a dalë, me dashni. Me dashni, dush me dasht shumë, edhe mësme kryt mëra, pa mësë dikusht ka po keqë. Dush me falë njerëzit, edhe duka bojnë. Dush me punu, dush me pas andra, dush me pas dëshirë. Edhe sponsorit kuptan kur ti e kije seriosisht me punu. Qasja, këtë është qasja, dashuria për punën. Përgjithësia, ndaj publikot. Eta është realisht edhe vula që ju e përmenë ma herë që ju viqik milion, njerëz e din që ka për në Osmani, e din kush është, edhe përpësojnë e bizneset nuk e kam probleme për nusë, e din që është një produkt i sukses shumë, kur është Osmani atë. Kjo nuk është që përton për emision, për realisht dhjet. Po, edhe është ajo, po për me mujtë të me qeni sukses shumë, për shambull, du është nëse ki siguru një bugjet, po përta si producent, një bugjet të caktuar. Ti qatë bugjet 95% duesh me nda për ekipe. Realizuse, aktor, paga, tatimi, se nuk paguat të aktori, as realizatori, as kameramani, cash. A ti nuk je serios atëre. Ti të shme konë kompani serioze, gjithë shka, duhet me pagu trusti, duhet mjetet prej sponsorit mësë mi marrë cash, duhet mi marrë për mes gjithë logaris. Që më konë transparente në gjithë shka duhet me qenë transparent, në atë budget ti duhet me këshyrë me thonë nëse mesin 5% për mu, na jemi në regull. A nëse me ndërën, ti mi fitu 90%, 10%,
ekipat e re jeni producent që shkon larg. Për shkak që realisht për fokusin për ty me fillimisht me qenë komplet stafit pa gumë, pastaj nëse met një pjesë përqindjes të Osmani. Mirë, nëse smetet kush. A ka pas rasta që s'ka met, ndoshta që është dashur pikë krejt ose kej ata komplet këtë lodhën e krejt në fund me tjetri kanë korrekt e jo me vetën. Ja korrë, në fitaj gjatë. Po kjo e mira është pra. Kjo e drejt, faleminderit. Kjo është e mira. Se mendoj mirë dhe për çata fitoj. Çka ke po te Gjula ndryshe? Tani ortake çka kanë pak se mundoj me zbulu realisht për publikun çka ka. Ma kanë tërhiq vërejtja në regjisorin Walter Lucaj se po tregoj shumë sa. Ne kamë pas shumë befasia. Kamë pas njerëzit e kuptoj se është një ndryshim i serialit me Gjulën. Tashti është... Po e volon edhe Gjulja edhe kërë. Po tash fillon komedia, tashti fillon sanët shumë komike, programi vitit ri ka me që diçka ma special, kjallom kohës. Mune para prakirfoj e di që ki investu jo veç të pjesa kastit, po edhe të realizimi që e pos fotografinë e mime, me qenë gjithdo të sen, i një nivelli ko gjatë lartë të fakt që ofrohet të publiko. E po... Për që është një detajt shumë të rëndësishëm që i kushton gjithdo të detaj e realisht dhe mendje me dojtë produkte shumë i mirë. Kjo është që e është më rëndësi që sepse unë e pesho, për momentin jënë të prodhu diko 25-26 projekte. Ti duhesh me bo dalimin për të mirë. Më kanë thirë shumë kolega, aktor, regjisor, që njife me që i falenderoj, që më kanë jep fjallë shumë të mira për projekten, për ngritjen e cilësisë, sepse duhesh mi ofru publikut sanët bukra. Nuk mund shëden veç të bëj shkele shko, sepse nuk është afat gjate. E nuk ha publiku, prap se prap. Po, po ma ndej edhe tjetë ishten me investu pak ma lartë. E shpillimi konkurencës në aspekt pozitiv. Po, në aspektin pozitiv na du të më zhvillu gjithmonë. Kur njetë, unë gjithmonë gëzona kur e shatë dikon të punu. Edhe më përqenë dikush kur e shatë që po punan. Mu më përqenë njerëzdi që punojnë. Mu nuk më përqenë njerëzdi që rrinë edhe kritikojnë. Unë s'ku pas ko kur me mu marrë me dikonin. Se kry punën të emë. Do më thonë, që e është? Në ma edhe përmë ku ke qashëm punë kërash e dësesë më minas mi po që duhet në është mi po punës. E le mo mi komentu ka i pra. Komedia, humori, filmi, donë punë, donë dashni, donë kreativitet. Na kemë shumë aktor të mirë. Na kemë shumë regjisor të mirë. Kemë edhe dramaturg. Po mu jeta që unë jam mirë njës, provoja që e kom pas, më ka bo që me inuhat situatat edhe me inuhat pëmënej komedin. Tash, gjithë mund munduna me bo ma të miren. Nështë ta në i herë mundemi me gabu, sepse në artë nuk ka perfekcion. Gjithë mund mundesh ma mire, ma mire. Po në gjithë mund, kur nuk jam i knoqën, kur heqë. Gjithë mund kam qenë ma mirë, thëmë ku mujtë që të me po halo ma mirë, e tani këtë epizodin jetët duhet halo ma mirë, jo për i natë i diku i na. Për fillimin e vetë, të talisht. Po, për me knoqë publikun, së përgjithsia madhe, para publikut. Kur delsh, publiku mundet njëherë me ta falë. Hajde ta falë edhe njëherë. Hajde, gara, po për më mundet. Më zdeles. Kur jemi të Gjulja, është në tash një personaj që na jemi një jotu shumë vite ma herat me Gjuljen, si personaj, po a ka pas probleme në është atë paragjykuse, kur ki dojnë atë përherët parë si Gjulja, më thonë në shoqnin tonë, që është prej të realisht kur Osmani kemi pas si Gjulja, një karakter shumë një pëlqyn, po a ka pas atë paragjykime atë ko? Qëre, une kam një shok Anton Drejt, saj është dramaturg, jemi një shok që 24 vjetë, edhe ajo më një shumë edhe më tha një tëtë, ta kur të më janisë ta me punu të ato karaktere që i ki të mira, se një, kam edhe karaktere që bëj tjera, po të punu me Gjulën, se përshamën me Gjulën, po të shti me punu edhe po të projekti me hecë, e nuk po kam ku më marrë me punë me karaktere të reja. Gjulë është prit gjithë mund qysh në momentin e parë që është shfaq, që është prit mirë, po Gjulë nuk është hargju si karakter, sepse gjithë mund i ka nërë situatat të reja. Nuk mundet Gjulla mu hargju kur ti merë ekip të mirë.
për shembull, si Gjelane Godanci, Rebeka Shena, Ermali, e shumë tjerë, edhe aktorë tjerë që kanë qenë përpara. Gjithmonë sepse Gjyla nuk ka këshyrë veç për vete, po Gjyla këshyrë mi marë një ekip të madhe me bo, edhe me dalë krejtë mirë, jo veç Gjyla. Nuk guxon veç Gjyla me dalë mirë, dush me dalë edhe ti mirë. Në këtë intervistë nuk guxoj me dalë veç unë mirë. Na do të me dalë gjithë mirë dhe publiku me pa diçka të mirë. Do me thonë nuk ka pas paragjykime te Osmani për rolin e Gjylës. Po nuk mirë në anë me fjallë të halë, po të heqë. Me paragjykime heqë, së njëm rahat me vetën. Kështu që, po më në paragjykime e ki fjallë... Jo, jo, kështu përgjithsisht, a ka pas paragjykime kur ki dojë fillimisht me rolin e Gjylës? Publiku që ka... Jo, e kam pritë shumë mirë. Atë në... Jo pëse s'ka aktore që e lujnë Gjylën, po e lujnë mirë, më kanë thonë që e lujnë mirë, edhe unë një mirë. Ja, është për brekulli realisht edhe, është një karakter që e dojnë publiku shumë tash me start. Kështu që... Mune... është nga zmore Gjylën, e shojmë edhe fotografi. E lujnë të nështë. Osman, e lem pak anë ashto, e përmeni një projekt, a mundu me zbunë rejse për projekti që e përmeni që e ki diqka tjetë që po vjerë? Është që një kohë e gjatë, është një projekt. Për më shambull, mu harrem fejza. Mu harrem fejza tjep gjithë shka. është se në ka pak edhe shkruj, kështë edhe. Të sinopsi se i shkruj. Po për jalom të ardhmes, jemi të dashtë me bati shka të re. Seriali me Gjylën normal që vazhdojnë. E kemi edhe më sarraj të falendrej fshatin, ku ne gjirojmë seriali me Gjylën. I falenderoj banor të ati fshati, mështë të përmeni një emni me po publike ku i gjirojmë, po është një fshat shumë i mirë, janë njerës shumë i këpërec, edhe i kemi kushtet shumë mira. Une bajagi që sa punoj, po mendoj që me qëtë serial, tash që është u bosë me Gjylën, kushtet matë mira nuk e na pasë. Osman, po të mundohem me një pjesë tjetër, në ashtar për te sukceseve edhe punës edhe komplet në televizion, media, publik. Në alim pak të njëmë edhe Osmanin në aspekt në ashtar pak ma privat. Po e njëfë këtë pjesë në ashtar vëmendin e publiko për këto dy dekada e gjysë, me thonë, e vëmendin gjithmon të kjo, popularitet e shumë i matë, etja gazetarve, publiko të me kuptu gjithmon ma tepër për jetën e juj edhe për te kamerave. Sa ka qenë e fëtinë është ta menagjimi i kësaj pjesë, në ashtar rrujtjen e pjesës personale, krasi me ato që ka do në më shpash publik. Qëre, jo mundu famen ose profesionin tem mësë me qurë në shpe. Djali jem kër i në klasë 2, sa tërës ka pasë kursët internet, edhe? Më ka vitë babë kushët e ta Gjyli. Edhe tani unë e ju nale, këmë spjegu, këmë thonë qëre, babin është aktor, edhe e lunë që të rëllë, edhe kate ka dole, edhe e këmë pregadit edhe familjen që nuk është edhe letë. Gjatë rrugës kemi mujtë me pasë dhe gabime, sa në mediat jenë të lira me shkru, me jetë me ndem. Une kam një jetë që shumë të rahatshme, edhe përgjithsinë e kam vetëm qysh me rujtë Osmanin, edhe qysh me rujtë familjen edhe punën. A ka qenë kjo rrëta për me rujtë familjen edhe këtë pjesën është ta privatësin, që edhe realisht në redet sociale, në postimet këto, janë këtë për punë. Êshtë të ta Gjyli, janë Osmanin Gjirime, da me dhëmë projektet që i ki, po jetën private, personale, për të bashkëshortën edhe fëmijët, nuk i shfaqë shumë. Jo, nuk i shfaqë, se ata s'ka nevoj, se nuk janë pjesë e këti profesioni. Edhe falenderoj edhe medial, që të monë më kanë kursy, këto është profesionalizmi, sepse djali jam nuk danë mu identifiku pëse une jam aktore dhe jam pëse më shru për djalin të amate. Mirë janë. Jende të pak të realisht që ka më rimerujt këtë pjesën e mos ekspozimit ma se... Po, une faktikisht punoj me bashkëshortën të amë, bile është menagjere e projektet. Ajo mi monë financat, ajo qëtë pagat, ajo është kujtjesët për gjithë shka. Une jam nga unë artistike që mirëna me regjisorin edhe me dramaturgun. Une punej tash me bashkëshortën, grunë të amë. Kër kemi punu me stupcat, kemi pas ekip profesionale.
po edhe sot e kam ekipën profesionale. Dhe më thonë gjithmonë nuk kom hjek dorë për njerëzve të mirë. Unë e kam qef me punu me matë mirë. Edhe jam shumë mirë njës, ekipës. Për me jam shumë Nina mirë, ka në këpë me qëfar ekipë punaj. Qef me rëndësishme, ku e kja të ne gjinë mirë në punë, që e bërë me qef edhe janë njerë që të rëthojnë kohë gjatë mirë. Po ta ma një shamë në shto, një dhete e bisedoj shumë une shumë sene për shumë të mira, po mësej shumë për i Gjirlanë Godancë, po mësej shumë për i Rebeka Qenës, po mësej shumë për i aktorëve të mirë, e kemi edhe një regjisor shumë të mirë, edhe për regjisor që kom punu në të kalumen, kom mësu shumë për i tyne, edhe nështë edhe që kjo koha e gjatë që kena punu, më ka mësu që me qenë me pas respekt ekipa, aktorët me pas respekt, dashuri me pas një. Kur aktorët e dojnë projekten, projekte e hecë për para. Osman, jemi kënë fond, edhe unë në emision në kremë nuk ka nevojë prezentim për pas, tash kërë plasë këto për sukseset, momentet e bukat, skenës e këtë këto. Zakonisht, duat ndojnë dhe ka pjesa njërzore, në ashta përjetimeve njërzore të personare dhe publike, me kuptu në ashta do shkallë që ata i ka njëtu njëtë. Edhe pyta e më është, në ashta shumë edhe direkte, edhe për me kuptu ma qartë, a ka pas në i moment që Osmani është rëzu për to, ka në i moment ko gjëtë fështirë njëtë që prapja ka rritë me dalë, në ashta që ki menu që është fundi botës për ty. Kum pas më medje që jë më rëzu edhe jëmë që, që janë shumë normale. Për mu, rëzimi ma i ranë, një jetën temë ka qenë, por une jëmë da prej dy shokëve të mi. Aja është përjetimi jemë ma i ranë, se i kom dasht dhe i du shumë, po ma me rëndësi e kom pas e s'ponë, e kom dasht e s'ponë. Në emision të onër, zakonisht klasim për momente ndryshme njëtë, për periudat ndryshme në pak. Shpesherë uftojmë edhe në kohë, të që këtë taj trapët të kujtimeve në është ta përnisim pikresht me minin të onë. E kure përmendim atë periud, cilë është edhe gjeja parë të ty që përmendje? Një vajzë shumë qapëtëne, një vajzë që më shumë ka pas shokë se sa shoqe, që ka qenë gjithë ditën në majtë bicikletës, duke lozur me top, duke lozur futbol. Por në të njëtën kohë, sa më pëlqente të argëtohesha, aq më pëlqente të shijoja dhe natyren. Ne si familje kemi pasur kulturë që çdo fundjavë mblidheshim edhe bënim piknik me familjen time, mamin, babin, vllajin. Por edhe pasioni për librat, pra nëse do t'i cekja këto të treja dhe pasioni për librat. Gjithmonë kam qenë fokusuar në leximin e librave jashkollor. Të shkollës time sinqert nuk më kanë tërhequr asnjëherë, po është dashur që t'i lexoj dhe i kam lexuar. Nuk e di pse dy profile krejtësisht të kundërta. Profili i atyre kanë qenë për lulet, për kamomilin, për si më thënë pjesa e bujqësisë dhe profili tjetër ka qenë ato që flisnin për policinë, për ndoshta nga që jam dhëmbes oficeri, mund të jetë edhe kjo, por më kanë tërhequr për herë edhe historia e policisë, e gjeneralëve, e oficerëve, por tepër aktive. Në të njëjtën kohë, me një pasion shumë të madh për kërcimin, kam qenë merja çmimin pothuajse gjithmonë e para në për festivale të ndryshme në pallatin e pionerëve që organizoheshim koncerte në atë kohë. Dhe kjo ka qenë djola, nuk linte dy gur bashk. Djola, edhe si këmi duke të ka e të pëtër, nërta e shpërqendrumen shumë dimenzione, shumë zhane, nërta aso që ka të më bëpë. Cila ka qenë është ajo që matë shumë të thëjë, oke, kur të rritëm, do të bëhem shkrimtar, ose do të bëhem mjekë, ose do të bëhem prezentuse, cila të ka qenë ato kryesorët? Po, e para ka qenë si të gjithë fëmijë do bëhem balerinë. Dhe më thënë si fëmi, më kujtojt babim ka qenë emigrant në atë kohë edhe kur vinte e stilë të këshu ca fustanet lezeqme edhe dukesha si kur isha me bukra e botës kur vishja fustanet e babi ti, që më stilë të babi. Dhe mendoja gjithmonë që dë bëhesha një balerin dhe këtë ide e kam pasur mund të them deri nga mesi i gjimnazit. Pasionin për kërcimin ka qenë një pasionit shmandur. Por në anën tjetër, paralelisht kam pasur dhe pasionin për biologjinë.
Atëherë ne nuk kishim Google, po Google-i im ishte gjyshi im i ndjer, i cili ishte shkolluar jashtë dhe vinte, më duke që vinte gjithmonë me risi, me informacione të reja dhe çdo gjë që kishte lidhje me natyrën, unë i merja nga gjyshi im. Kështu që këto dyja kanë qenë ato dy profilet që jam dashur ti mbaj në balancë. Megjithatë, unë mendoj që është shumë bukur kur një njeri ka disa dimensione, se ti jesh edhe kështu përpara vetëm në një profil edhe ka më shumë ngjyra. Duhet të ketë më shumë ngjyra një personazh, mendoj, dhe unë jam e lumtur që sado kudo i kam përfshirë pothuajse nga pak të gjitha. Cila është ata pyetja më e shpesh që ja ke bë Google-it tat, kështu gjyshet është ata, cila ka ata pyetje? Gjyshin gjithmonë e pyesja për llojet e bimëve, për efektet e tyre. Kamomilin, hithrën, madje një ndër arsyet pse un jam bërë nutricioniste sot, ka qenë fakti që un kam qenë 17 vjeç kur humba gjyshin tim, një ndër njerëzit më të dashur. Dhe kam qenë duke lexuar Gabriel Garcia Marquez, dhe thosha, pse unë deri në këtë moment nuk kisha gjetur një formul për të kuruar astmën e gjyshit tim, por kam qenë duke lexuar një roman. Dhe kjo ka qenë një lloj indicio, një lloj, le të themi, fillimi i dëshirës edhe i misionit tim për të ndihmuar të tjerët. Kjo është, mendoj, edhe qëllimi që kam ditën e sotme. Po që ndërme atë pak të fëminia jote, edhe përmerëm kujtimet bukra. Po, a ka qenë komplet miria e djoles me lullën është ta e bukur, apo ka fasë dhe momentet fështira? Unë jam një vajzë që jam rritur duke mos i pasur, po themi vazhdimisht të dy prindrit afër, sepse babi për shkak të kushteve dhe situatave që ka qenë atëherë në Shqipëri, nuk ka pas familje që nuk kishte një emigrant në Greqi, ndoshta djalin e tyre, ndoshta krye familjarin, dhe në rastin tim, babi im ka qenë emigrant në Greqi, punon të andej dhe mami në anën tjetër do duhet të mbante të menagjonte dhe restorantin që kishim dhe lokalin, dhe më falë, supermarketin, do me thënë të dyja bashk. Vlaj ka qenë shumë e vogël, unë është dashur, kam 5 vite diferencë me iglin, me vlajnë, dhe është dashur që ta rizë vetë, t'ja ndroj vetë, s'kishte as pelina atyre, duhet t'i merje, t'i laje, t'i pastroje vetë, dhe unë kam qenë një vajzë që më ra fati që t'i bëja të gjitha, do me thëmë, po e quaj si fat, sepse këto vështirësi të rritin, prandaj nuk i quaj as njerë si fatkesi, as njëherë. Kështu që nuk ka qenë gjithmonë me lule, ka qenë, unë kam mësuar shumë nga fëmiria ime, kam mësuar që të rregulloj shtratin, gjë që e paraqita pastaj dhe në shtëpinë e Big Brother, që e merja e ti shkundja qarqafët, dhe mami im do bënte nami nëse unë nuk do shkundja qarqafët në mëngjes. Jam mësuar që unë të përgatisa të mëngjesin, shpesher edhe të bëja fasulet ose të bëja në një gjellë me bizele. Jam mësuar se si duhet vishën vetë, të regulohen vetë. Jo vetëm kaq, por në të njëjtën kohë unë kam bërë dhe rolin e banakjeres dhe rolin e kamarjeres në restorantin e prindërve të mi, kur kam qenë si fëmi. Laja gotat, laja pjatat, shërbeja në njëherë si shicet, sepse restoranti, kishte një, do me thënë, këtu kishim restoranti dhe në gjithur ishte supermarketi dhe kishte një derë që komunikonin të dyja hyrjet me njëra tjetrën, dhe shkoja sa në një vënd në anën tjetër, duke i ndihmuar mamit, ndërkohë që babi ishte emigrant. Kështu që ne si familje kemi punuar gjithmonë bashke dhe më kujtohet madje që së bashku me mamin dhe me babin, kur erdhi një periudhë që u shkput nga Greqia, ne kemi bërë vetë restorantin tonë, do me thënë me laqë, me tula, dhe unë merja laqën, jam marrë dhe me pjesën e ndërtimit, kam bërë atë murin e fort me laqë, me ato tullat e kuqe më kujtohet, ka qenë afër një lumi, dhe kjo ka qenë familja ime, por, kam qenë rrethuar nga njerëz që më kanë dashur shumë, dhe nga njerëz që ndoshta edhe 5 minuta nëse ka qenë mami me mua, ajo më ka dhënë maksimum dashurinë e saj, nuk më ka munguar dashuria. Dhe dashuria dhe edukata. A më pasoj që përkuptoj prej përgjigjeve tua që ti i dosh të përjetoj në restanet shumë më herët, se sa në kohën e caktume. Një kosirt, edhe martesa ka qenë arta shumë më herët, të përkëtar që jesh për ngullë në Kosovë, shumë herët, arta shumë ere. Po, po. Du me folë pikrish për shpërgullje të në Kosovë. Po. Që ki përjetur arta ratë moshë, në armetu në Kosovë. Okej, ka qenë e vështirë fakti që të lësh Tiranën për një fshatë, sepse në fillim unë kam shkuar në fshatë, jo në qytetë. Kështu që ishte, dhe me thënë,
njerëzit që e bëjnë këtë mund ta bësh vetëm në emër të dashurisë dhe për asnjë arsye tjetër. Por më vjen mirë që gjithçka që kam përjetuar e kam përjetuar në emër të dashurisë, pavarësisht se si ka qenë përfundimi. Ka qenë e vështirë, madje mund të tregoj një moment, kishte raste që edhe nuk kuptohesha, ne flasim shqip të gjithë, jemi të gjithë shqiptar. Por dialektin. Po dialektin, nga që unë jam me origjinë nga jugu, edhe nuk i merja shumë mirë vesh se çfarë flisnin. Dhe ka pasur momente që duhet të isha gjithmonë e shoqëruar për të më përkthyer, le të themi shqip. Edhe kjo ishte gjëja që më vriste më shumë. Në një moment më kujtohet kam qenë me gocën e vogël, sa kisha lindur. Edhe duke i bërë xhiro me karrot dhe blezës i bie kukulla nga dora. Edhe vjen një djalë, një burr, nuk e mbaj mend që po kalonte aty afër meje, e merr kukullën dhe thot: oj ti çik, që të më jep të kukullën, ai shkreti super i kulturuar. Dhe unë tash që më nga që u afrua, dhe të lutem mos më afro. Edhe aty e pash që djola tash mblidh mend te kokës, nuk e mirë, je duke përjetuar shumë keq për nguljen, kështu që fokusohu mirë. Domethënë kisha një lloj, nuk u përshtata që në fillim, më desh pa kohë. Por pastaj kur u përshtata dhe deri në momentet që flasim, unë më mungon Kosova aq shumë sa po të bëhet një javë që unë nuk vi në Kosovë, kam një gjë që më mungon që ndoshta nuk e di ende se çfarë është, por atë e gjej vetëm në Kosovë. Përmend një rast pak për kur ka këtë djalë, për ne po besoj ka pas shumë fjalë që ndoshta nuk e ke kuptuar atko. Ato atë për në përfshatra që prap dallon dialektin ndoshta. Po. Ti ka të thënë një fjalë që e ke marrë për ofendim. Për marrë të shembul se... Për ofendim, jo, po nuk e di pse më duke interesant kur një moment kemi hyrë në një market edhe thoshin do blejmë zdenka, edhe mua të sim të ngëllon të fjalla zdenka dhe thosha që janë këto zdenkat, pastaj pashë ishën nga të djatë bebe që temi neve në Shqipëri. Ka pasur dhe fjallë të tjera, për shembul shtapiqat, ne i themi këto qibukat që i konsumojmë, pastaj nëse futemi tek autoshkolla. Aty ka qenë dy teste. Në Kosovë. Dy teste kanë qenë për mua. Testi gjuhës shqipe edhe testi autoshkollës. Aty kanë qenë fjalë, domethënë që unë është dashur të marr një fjalor edhe shënoj Kosovë, Shqipëri, që ti dalloja, si ishin frenat, si ishte kur i jepje gazën, faqilla, këto gjërat e tjera. Që u desh të mësoja pak më vonë. Megjithatë është interesant sepse sa herë që kthehesha për shembull në Shqipëri, më thoshin shoqet që ti ke marrë një lloj nuance të gjuhës, pra duke e ruajtur dialektin tënd, po ke marrë disa nuanca kaq të bukura të Kosovës, sa ty të kanë dhënë, domethënë një të kanë bërë më unike, atë pjesën, mënyrën e të folurit ta kanë bërë më unike. Kështu që unë jam në rregull për vete. Për postin e momente më vërtet pjalë edhe këto problemeve të vogla të komunikimit, po besoj ka pas probleme më të mëdha në ballafaqim mentaliteti. A ka pas ato momente që je ballafaqim me një mentalitet ndryshe për asaj që te ke konceptuar ndoshta? Po, pa diskutim. Çështja e mentalitetit sigurisht që e kam ndjerë, por patjetër që kam pas dhe mirë kuptim nga pala tjetër, kështu që nuk është që e kam kaluar rënd, e kam kaluar keq, po patjetër që lë një lloj shenje. Gjëja për shumë që më bënde përshtypje, ja, natën e martesës të nesërmen, ne kemi mbajtur ditën e grave. Në ditën e grave, normalisht, duhet të visheshe, të rëbëtë bëje, dimijat, e këto, edhe kur mi tregojnë fillim dimijat, unë nuk e dija, okej, veshje tradicionale, po nuk e dija sakë se qëfar ishin, nuk dija ti vishja dhe i kisha veshu këshu si së prapthi, dhe më tënë kisha marrë një mikeshën time nga shqiptare Malidzi, Ulqinake, dhe ndimova atë që të më vishte, ndërkohë që duhet të krifesha, të regulloesha, dhe unë kam shkuar totalisht e pak rehur, dhe më tënë flokët e mija ka në qënë, okej, tani i kam mirë, dhe tani i kam nga rruga, po ka në qënë të merë, dhe shumë pak e lyër, sa që di unë të lyëm, dhe kur janë futur dhe më kanë parë, këshumë kanë marë me njërë të shofin gratë që s'je lyër, dhe mua më duke pak e tepër, thosha pse, për qëfar arsye. Pastaj dhe kjo pjesa e veshjes, ajo ideja që është një dasëm dhe duhet blesh një fustan të ri, dhe kur mendoja një fustan i ri, në atë kohë, do me thënë, 200-300 euro, truri im ishte, po, mi jep 200 euro se 300 euro se pasuroj bibliotekën. Do me thënë, gjithmonë truri im ka punuar në këtë formë. Kanë qënë disa elemente që nuk u përshtatë asë njerë, me gjitha të kam kaluar shumë mirë.
Tu me kalu të një për filmat më të mirë shqiptar që është bë në kinematografin tonë, që ka të kalu edhe kufit shqiptar, është një film goxha emocionus, realisht, zgjoj. Tre çmime në Sundance, një për festivale më të mëdhaja, nuk është prit në ashta tre çmime brenda një editor, se s'ka fitu asë një film tre çmime në këto kategori. Si do e përshkuj në ashta komplet eksperiencen e këti filmi, që është duar të rëkit gjithande botës. Po, edhe kjo eksperiencë kështu definitivisht e jashtëzakonshme, nëse fjala e jashtëzakonshme ka kuptim, është krejt eksperienca e zgjojit. Zgjoji si ide ka fillu në vitin 2011. Edhe është realizu, është gjiru në vitin 2019, e mandej është doa në Sundance vitin 2021. Do me thoa një jetë e tonë, ka ndodhë prej ides filestare deri te çmimet e Sundance-it. 10 vjetë, që janë shumë, edhe është gjatë me pritë, po andra ka qenë shumë e madhe, dëshira shumë e madhe, edhe jom shumë, jashtëzakonisht e lumtur, mundohem e qenë gjithmonë modeste, se sukseset e filmit flasin vetë, po që kam gëzon mas shumë të është që edhe në këtë projekt komponu me njerëz te për të mirë, me njerëz që kontribuojnë gjithë ditë për kinematografinë e Kosovës, kontribuojnë për me prezentu Kosovën në njërën matë mirë të mundshme, edhe mendoj që i kemi nderu edhe figurën e zonjës Fahrie Hoti, e cila na i ka dhënë të drejtat me të regu rëfimin e saj, edhe e kemi prezentu Kosovën në një periudhë shumë të fështirë, kur ishme pandemi krejt bota, edhe kur për Kosovë, pos Kosovarve, në shta tjetë kujtë si ka rafër të në menë, për neve kam fillu me shkrujt gazetat më të mëdha botnore, me përmend Kosovën për të mirë, për gra të forta, për gra të zoja, për gra që e kanë mund patriarkatin. Kështu që këto janë ato që më gëzojnë shumë lidhje me zgjojen. Edhe natyrisht bashkëpunimi me autoren e filmit, regjisorën, skenaristën Blerta Basholi, ka qenë fantastik. Me Blertën, kjo është projekti i filmi i dytë që e kemi punu bashkë, se e kemi punu edhe një film të shkurt ma herët, po projekti i tretë, sa jo ka qenë edhe asistente në një serial tjetër që mas familjes moderne në kom qenë pjesë e ti, edhe e kemi andru të dyja jashtëzakonisht shumë këtë rëfim. Nuk e kemi ditë që, na e kemi ditë që rëfimi zonjës Fahrie është te për i fuqishëm, te për i veçant, edhe te për inspirus, sa jo na ka inspiru neve qysh në vitin 2011 kër e kemi njoftu. Po nuk e kemi ditë, asë nuk kemi nisme atë njetin që po e bajmë një film për me kalle, me fitu, me shku në festivalje. Jo, jo, veç e kemi pas një dëshirë një andër te për të madhe që rëfimin e saj, edhe rëfimin e gravit krushës edhe rezistencën e të në tjarë zakonshme, mas krejt vujtjeve e përvojave te për të hidhuna që krusha e vogëli ka përjetu në gjatë luftës në Kosovë, kemi pas qef me inderu, me tregu qatë rëfim, kështu botës me atregu, se filmi udhëtën. E mandej që filmi e mori dhen, që thojnë, edhe po ati shumë sukses, ajo veç ishte kështu shpërblemi, se cilës sakrifici, se cilës lodhje, i krejt mundit e kontributit që shumë njerëz e kanë dhënë për realizimin e zgjojit. Filmin e kom pa, përse ke shqiptarë dhe kam pa filmin e zgjojit, nuk dini se i ka ikë dikujt pa e pa. Edhe krejt i përbesa një mendim që performanca jote ka qenë fantastike, jashtë zakonshme, për një nënko emocionuse. Ashtë ma të të ditë historinë e zonjës Farije që është kjo rëfimi saj i fuqishëm që është bazu komplet filmi. Po që ki përjetu në të komplet këtë procesin, për 2011-ës njojen me historinë e saj, pasaj përgjëtsin me ato emocionat në gjari që aja ka përjetu me shfaqë të publiku, po besë ka qenë një rukëtim në veti gjitha jo. As pak i letë besaj. As pak i letë edhe jom kalit me pritë, se gjdo vete kemi pas jo ndodhë qëtë vetë, jo vitin tjetër, mandej, ndodhi jeta faktikisht, se unë e linda ninën, u zhvendosa në Amerikë, Blerta e lindi djallin e parë, mandej e lindi djallin e dytë, na ende ishim në biseda të zgjojit, do me thonë, filmi ende ish pa fillu gjirimet, ndërkoj që jeta edhe obligimet tona si gra, si nana, ndodhnin. Po, për zonjën Fahrie Hoti, besoj që ata që e kam pa, që e njohen, jo veç prej filmit, absolutisht, se unë personalisht për shembull, rëfimin e saj e kam pa në televizione, ajvarin e saj e kam hangër para se me taku zonjën Fahrie,
ajo nuk ka dhe nështë ta nevoj me folë shumë, se ajo flet vetë, puna e saj flet mas miri vetë, kontributi që e ka bo i jashtë zakon shumë në komunitetin ku ajo jeton, flet ma shumë se gjdo fjallë ose gjdo lavdat që unë ose kushdo tjetër mundet me athur. Gra Cifari e Hoti jo në gra që i duhen gjdo populli. E jom shumë e lumëtën që ajo është pjesë e popullit të Kosovës, se është gru tepër inspiruse, gru që prej kur Gjohiqit e ka ba një biznes tepër të sukseshëm, edhe i kanë ngrit moralisht gratë që kanë qenë të rëzume në gjdo aspekt. Gratë që kanë metë pa burra, gratë që kanë metë pa kur farë shprese për të ardhmen. Kështu që për mu ka qenë përgjithësi tepër, tepër e madhe, me e lujtë, po qatë shumë e kom dëshiru, qatë shumë e kom ndru, pe i ditës të parë, kur e kom njoftu në 2011-ën, ai qëndrimi i saj, mënyra që shpike cigare, mënyra që shna priti mirë, me atë mikëpritje, me atë dashamirësi, sa që për mu u bo ëndër thjesht me e pas unë nderin edhe fatin, me e lujt në ekran, me e portretizu një gru qaqë të fort. Edhe të isha, gjithmoni të isha vetës, i shala më rrit paktën 10% me e lujt, me e përqute publiku emocionin që kjo për ma jap mu. I shala e arri bile që ato, se qëfar emocioni po mjap kjo mu, nuk di as me fjallë me e përshkru. Po për 10 vjetë e kom ndru, e kom mendu, shpesher nëse dhe e kom pas në i problemë, se më ka ndodhë ndo një e papritun, shpesher kom e nuk më thonë, a thumë re Fahria që ka kishë bo, qysh ish qas Fahria në qëtë problem, se ajo është problem solver, që thojnë Amerikanë, ajo... E zgjithë se të thëmë problem. Po, i zgjithë probleme, do me thonë, e gjenë mënyrën edhe i krynë, është te për proaktive, nuk pret ndimbe i kërkujtë, s'ka prit kur. Kështu që me përgjithësi ka ardhë natyrisht roli, po unë nuk mujmë pa e thonë, e kom thonë gjithmonë edhe kom e thonë, sa arë që flitët për zgjojnë, që emocione që i kom dhonë unë, jo në pa tjetër merit edhe e regjistë të blertës, se na i kemi besu shumë njana tjetërës, unë i kom besu direktivave të saj, ajo i ka besu instikti temë, aktorial, kështu që e kemi pas një bashkëpunim jashtë zakonisht të mirë me njëna tjetërën, edhe ajo është reflektu ma ndej, se në film nuk më në shumë e rajtë, në film të shihët emocionit, të shihët gjithë shkafi, kështu që pak të emocioni shihëta e këto fata. Po, na e kemi punu me shumë qef, me shumë dashni, me shumë përkushtim, edhe jo veç na dyja, po natyrisht, edhe kamermanin e kemi pas shumë të mirë, edhe pjesa tjetër e kastit ka qenë fantastik, për shembul Quni ka qenë fantastik me punu me te, është aktor briljant, Kumrije Hoxha po ashtu, Adriana, Urita, e shumë e shumë të tjerë, edhe producentët i kemi pas te për të mirë, na e kam bo Hyzmetin, se kjo punë me bo filma lypë me pas një ekip të madhë, kështu që edhe Ylli, edhe Valoni kanë qenë jashtëzakonisht të mirë, të përshtatshëm, po saqërisht me mu, se unë visha për Amerikës, kishim pak probleme me gjirime, me orare, me po jonë përshtatë në gjithë shka edhe ma kanë lehtësu se cilën sfid edhe se cilën mini problem që ka mujtë gjatë rrugës me unë shfaqë. Kështu që suksesi është definitivisht i përbashkët. Që e ka qëtë e momentin që të ka shoku ma shumë të nërta për e këti rëftimit, kër e këtë dhe gju, se rëftimi se nuk është i letë. Po kër e këmonë nërta me lezu skenare, ma sa njëna që po fillon këto dhe të vite, ato skena nërta në tru i beceja në procesu, imaginata e bëndë vetën. Që e ka qëtë e momentin që të ka drithëru nërta ma shumë të. Unë e kom lexu skenarin në fazat ndryshme, disa drafte, se Blerta i ka ba disa drafte, mi ka qu i kom lexu, i ka ndru, do me thonë ka pas jeta e Fahrijës, mi ba, Blerta e ka thonë gjithmonë këtë fjali, po e theme dhe unë tash, mi ba 7 filma e ki që ka kalzon, se ajo ka qatë shumë përjetime, edhe gjatë luftës, edhe pas luftës, edhe në luft, do me thonë që është e pa mundun me një film të vetëm me i krit historinë e saj me e tregu, po poenta e zgjojit ka qenë që me e tregu qështë ka fillu biznesin edhe qështë është rrimë këmbë, jo veç ajo, po krejt komuniteti i grave dveja të Krushës përshka këtë ides inovative që ajo e ka pas që me shfrytzu një aftësi që është me maru tërshi edhe me ishit. Aftësi që shumica e grave dhe nanave shqiptare, posa që rishë gjenratat ma të vjetra, e kanë. Po... Nuk mujmë e thonë që kam ka, jo që s'pëm kujtohet, po ka shumë gjana që më kanë prek, kur i kom digju prej zonjës Fahrije qysh në takimin tonë në vitin 2011, ka dhe gjana që na i ka treguje që nuk kanë dalë mandej në film, pra po them për arsye që nuk mundesh me ngarku shumë as skenarin, as në gjarjen, po mu gjithmonë më kalohen për shtypje që ajo forca e saj qysh prej kur Gjohiqit
është motivu, do me thonë është gru shumë speciale që e ka gjetë një motiv dikun me ecë për para. Edhe gjithmonë të i ke unë komendu, qysh edhe që të ndihma që përna jo api neve, përna qojnë në kurse me mësu me vozit, përna qojnë në kurse me mësu roba qepsi, krejtë mirë, po këto ndihma dikur kryhen. Neve fëmit në rritën, burra nuk kemi, edhe na duhet vetë me u bëhet zojat me jetu jetën, ose nuk kemi pe kujt më mvarë. E kjo mënyrë të mendumit, qysh në atë kohë, do me thonë prej traumave të luftës, prej gra që kanë shku me i lypë burrat në për gjdo derë të mundshme të shoqatave ndërkomtare ku janë dhanuna për ku janë të pagjetunit e tjera, mu më lejke te për përshtypje. Edhe tjetër, nështa prej skenarit, që kam i me thonë, prej momenteve ma interesante dhe ma dhimshme kanë qenë skenat me qunin që i kom pas, kanë qenë tepër emotive, edhe momenti me vajzën në banjo, kur vajza bëhet gru, i vjen cikli, është për mu një prej momenteve ma të bukra e ma dhimshme, kështu femrore në film, po për ndryshe krejt gjithë shka që ka të bëj me fahrien, me zgjojen, është e veçantë, kështu definitivisht në gjithë aspekt. Vilka, po afrojme drejt fundit, edhe përflasim pak edhe për një kapitull tjetër, që është Amerika. U bën 8 vite nëse nuk ka bëj, që e në Amerikë. 9 vjetë në Amerikë. Ajo që kam ka po përshtypje në pak, nëse hinë Instagram të ti, në highlight e Instagram e shkun emigrante, dhe me thotë, në Amerikë. Dhe me thotë, nuk e fshekta, nuk e mënuna është amua asimilu. Jo, absolutisht. E ki proud Albanian të pak, të proud në Albanian në Instagram e ki gjitha në dhe. Qësh ka qenë jetë ato, në është qësh është jetë e ylkës i emigrante në Amerikë? Po, Amerika është i vetë një venë në botë, prej krejt veneve që i kom shetit, tu e përfshie dhe Evropën, që në Amerikë njihna shumë rahat. Do me thoa, nuk njihna që I don't belong here, nuk jam e këti vene, nuk përkas këtu. Se Amerikën e kanë maru imigrantë, kështu që në Amerikë bile mëson hala ma mirë qysh me dasht vetën, qysh me dasht venin prej kohaj të vjenë, edhe qysh të gjithmonje interesant pëse si e si të tjertë. Ti bjenë diçka tre në shoqni, ti bjenë diçka një frymë të re, një mentalitet të ri, një edukatë ndryshe në atë rreth, edhe Amerika ti hapë dyrtë, veç adin ku me kërsit. Kështu që jeta në Amerikë është e mirë, jam rahat ma në fundë, se unë s'kom shku asë me nejtë, kom shku se kështu shqiptarë, pi bëj letrat edhe po këthehna, po, kur ka fillu njëna me shku në shkollë, kur e kom pa, edhe jetojme një qytet shumë të mirë, që shkollat i ka prej matë mirave në Amerikë, jo veç në shtetin ku jemi, po në Amerikë, edhe është shumë fatë me qenë pjesë e qati komuniteti, edhe me të shkollu fëmija në qatë sistem. Kështu që, kur e ka fillu ajo shkollën, mu më ka ndru qasja, se unë gjithmonë komenu që hajtë edhe qëta 5 muj, hajtë edhe qëta 6 muj, edhe u ktheva. Po, tash edhe menoj që edhe kjo puna e të qenit imigrant ose edhe e të jetumit jashtë vendlindjes, nuk është ma shumë tragjike ose klasike si kur përpara, se jemi shumë atë lirë me udhëtu, për familjartë flasim e ta në telefon, i shohim e kamerë, do me thua nuk është ajo mërzia klasike si kur në 90-at, kur kanë shku se kanë ditë ku janë ose është dasht me marë një telefon dikun me thirë, me kalëzu ose me shquni letër me kalëzu që janë mirë, tash jemi në një kohë pak ma moderne edhe gjanat pak jo në letësu. Natyrisht mu merë mali shumë për Prishtinë, për njerës të mi, për Prishtinën veçanërisht, me krejt behanet e mundshme që i ka, po prap e du si ven, edhe merë mali për ta. Po, jom rahat, ma në fund jom rahat, se kom qenë shumë në status quo, kom qenë shumë jo s'podi, jo s'podu, jo në shtakështu, jo në shtakështu, po qëtash ma në fund e kom një farqetësie që jom rahat edhe atje, gëzona shumë kur vi këtu, edhe e kom një farë poqje me vetë vetën. Ylka, për po sukseseve, që i përmenëm disa prej tyne, jeta në balafaqëna është atë moment të rona, ato goditit e jetës, tragedi, trauma, që në është atë në ndërtojnë karakterin, ma mje se që kishëm ujtën, për te dhimbjes madhe që në ofrojnë, edhe në ndërtojnë si njerët. Që e të është ato momente që kanë dikunë, ato që kanë lënë një shajtë e jeta Ylka Gashit? Po, e thash, une menoj bjo me fatë e kom pas një jetë relativisht të qetë, kur jo mbaje vedishme edhe personalitet publik, jo mundu me erujt privatsin sa kom mujt, me erujt skandaleve, me erujt ekspozimi tepërt, se menoj që edhe ekspozimi tepërt është i damshëm, nështë ajo për gjithë, po për mu po.
Po, për shembull, ka momente të cilat më kanë më imi qujtë të vështira njëtë dhe cilat më kanë definu karakterin. Një prej tyre është për shembull gjatë luftës, unë jam nda prej familjes, edhe në kohën kur ka ndodhur Bllaca, unë kom qenë në Prishtinë, ndërkohë që familja jeme kanë qenë në Bllaca, edhe nuk e kom ditë ku janë, ajo në Mira, ka kanë kalu kufinin, mandej prindë mi i kanë lanë motrat edhe vllaun tem, i kanë përcjellë në kufit Maqedonisë, edhe unë kthy prap në përçat rrezik për me marrë mua në Prishtinë, edhe kemi nejt një muaj ditë mbyll, e mandej prap me disa kohë shihemi nisë me u bo refugjat në Maqedoni. Kështu që ka qenë moment shumë i vështirë, se majnë men kur kanë ardhë prind, qatë sa u pata gëzu që jonë gjallë, edhe jonë mirë, edhe jonë ardhë me marrë, me më pështu, qatë që u pata një edhe fajtore, se të isha si kur mësë kisha qenë, unë, këta ta shveqishin të shpëtum për tej kufinit, për tej luftës, për tej rezikut. Mandej moment tjetër pashtu i fështirë njëtë, është edhe humbja e babit në kohë të pandemisë, se që shë thashë në e kom pas një lidhje jashtëzakonisht të veçantë me babën, edhe në pandemi, kur ishim të mbyllun, kur nuk më ishim e udhëtu, aj usmu edhe mama në njëtë në kohë, të dytë ishin në spital, babi përfundoj në intenzive me ventilator, shpresat që shpëton ishin shumë të vogla, nanën tjetër edhe gjendja shëndetësore e nanës nuk ish e mirë, nuk ish për me u gëzu që e kaloj rrezikun, edhe babi vdiq, mama nuk e ka ditë heq, do me thonë është dashtë edhe asaj një disa javë me jamajt mësmi të regu që ka ndodhë, ma ndej mas i që u liru mama prej spitalit, ndërkohë smujtë në dy vjerë rritemi, prej të burritim, Talbionit, edhe brenda 3 ditësh, edhe ata ndru njëtë. Do me thonë për në 2021, në mars edhe në prill, na i kemi hupë 3 antartë familjes, Nina ka metë pa 3 gjysha, veç me një gjyshe. Kështu që kanë qenë momente të fështira, unë ndërko isha me promovim të filmit, do me thonë në aspektin profesional ishko shumë e të shmushme, sukses shumë i madhë, knasi shumë e madhe, por në aspektin personal ish dhimbje shumë e madhe, humbje shumë e madhe, kur nuk mundesh me ardhë në varem të prindit tënë, është diçka që tjetë pikën jetë. Po gjana që ndodhin edhe të papritun atë që jeta i bjenë edhe me cila ti duesh me u balafaqu edhe me jetu edhe me u forcu, adin se nuk i qka bënë. Ka njëherë e shetë që sa të vegjel jemi si njerës, sa pak mundësi kemi, edhe këto gjana bilet në dihmojnë që kur menon që jep shumë zërë të bëj këta të mri, ato, adin veç mu qëtësu e me thonë ka dalje se uff, meni puff edhe kryot jeta. Adin, kështu që qëtojnë ato momentet që të fështira në shta njëtë që më i me i thonë që edhe më kanë kalit, po edhe më kanë bëha me i dashtë halama shumë njerës të zemrës, një audit vlerën, milion pak ma shumë këto të përlamet, e pa nevojshme, edhe kohën që e ki me njerës me umunu me shfrizu maksimalisht kështu me shumë vëmendje edhe me ju dhonë dashni. E në cime që ki pas kujtibet bukra, edhe ato në qënë komplet tjetë edhe në mbushin jetën, është pra shko sa jemi edhe vetë në gjallë, në ato kujtimet e bukra që i kemë pas në tërvite. Julka, falim derit shumë, këna cimet pas në emision me rëfimin tënë, shkurtimisht, a kemi në i projekt të ri që mundu e prit Julka Gashit, se me zi i presin projekte të Julka Gashit. Falim derit shumë, po projekte ka, po nuk mu i me folë kur gjë, se janë faza shumë filesare, që shtarë zdrojt ju ka ndash 10 vjetë, kështu që edhe këtu e në faza kogja filestare, po... Pa shpesoj që si atë 10 vjetë në të vidje. Jo, i shala jo, zëtë, se 10 vjetë shumë. Po, ka. Besoj që vitin tjetër do të ketë diçka kështu ma konkrete dhe mandej do të bëhem publike. E di që i kemi me të bërë shumë kapitujve tjetësa, po është e pa mundshme në 50 minuta, Julka Gashi mu së bërë ty. Falim dhe shumë për ato që ka jep kinematografisë të artë shqiptarë, dhe falim dhe shumë për intervjiste në Kyemër nuk ka nevoj për prezante. Falim dhe shumë, ishte knaci me bashkëbisedu me ty, falim dhe edhe për ftesën, edhe për mikpritjen, edhe për gjitha. Dhe në të tojnë e ri, mirë mbeqë. Ky emision mundësohet nga Ujrugove.